Gjykata kushtetuese i ka obliguar partitë politike që për 30 ditë ta konstituojnë kuvendin. Kjo është bërë pas kërkesës nga AAK-ja dhe partitë në opozit për sharrim lidhur me votimin e fshehtë. Gjykata kushtetuese ka vendosur një zëri të deklarojë kërkesën të pranueshme, të konstatojë që seanca e konstituimit të kuvendit të Republikës së Kosovës e filluar me 15 prill 2025 nuk ka përfunduar dhe si rezultati i moszgjedhjes së kryetarit apo kryetarës dhe nënkryetarëve të kuvendit të Republikës së Kosovës, e njëjta nuk është zhvilluar në pajtim me përcaktime dhe kërkesat e paragrafit 1 të nenit 66, zgjedhja dhe mandati të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Deputetët e zgjedhur të Kuvendit të Republikës së Kosovës në zbatim të paragrafit 1 të nenit 66, zgjedhja dhe mandati, në ndërlidhje me nenin 67, zgjedhja kryetarit dhe nënkryetarëve, nenit 70, mandati deputetëve dhe nenit 74, ushtrimi i funksionit të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, kreu i 4 të rregullores së Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe në pajtim me këtë aktgjykim duhet që sa më shpejt dhe jo më vonë se 30 ditë të përfundojë seancën konstituive të kuvendit duke zgjedhur kryetarin dhe nënkryetarit e tij. Kjo është përgjigjja e aktgjykimit të Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Kosovës ndaj kërkesës së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe partive opozitare.